Aktori martohet në fshetësi me modelen dhe aktoren amerikane. Në nëntor të 2018-ës, revista amerikane i quajti aktorin Idris Elba si mashkullin më seksi në botë. I lindur në Londër, 46 vjeçari është i treti burr me ngjyrë që merr këtë titull. Më parë kanë qenë Johnson në vitin 2016 dhe Denzel Washington 10 vite më parë. Por Idris Elba me sa duket tashmë do të jetë vetëm një ëndër për vajzat që e kishin fiksim aktorin. Ai i ka dhënë fund beqaris në një ceremoni sekrete me modelen dhe aktoren amerikane. Ceremonin çifti kishte vendosur ta bënte në Marrakesh, Marok, dhe gjithçka ishte prallore dhe e fshehtë.